Do të kthehemi një ditë tek Zoti i Madh te bareke ve teala për të dhënë përgjegjësi dhe xhevap për gjithçka që ka kaluar në jetën e kësaj dunjaje. Allahun subhanahu wa taala falenderojmë, atë xhella wa ala e madhërojmë, për Allahun subhanahu wa taala në sejdë dhe në rukubim. E falemderojmë Allahun subhanahu wa taala, ashtu siç e falemderoi ai veten e tij në fillimin e librit kur tha: Elhamdulillahi rabbil alamin. Të gjitha falemderimet dhe lavdatat i takojnë Allahut azza wa jall, Zotit të botrave. E falemderojmë Allahun subhanahu wa taala në ditët e mirësisë, ashtu siç tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Elhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat. Falënderimet i takojnë atij, pra Allahut, me mirësinë të cilët plotësohen të mirat. Allahun te bareke ve teala falenderojmë edhe në ditët e rënda dhe të vështira, ashtu siç tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Elhamdulillahi ala kulli hal. Falënderimet i takojnë Allahut në çdo gjendje. Paqja dhe mëshira Allahu xhallahu ala qofshin të gjitha për zotriun ton, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për njeriu më të sprovuar në histori. Për njeriu më të sprovuar në histori njerëzore, salavatu rabbi wa salamu alej. 6 fëmijë i varosi me duart e tij alayhi salatu wassalam. E kur i vdiq djalit i Abdullahu filloi të qan, dhe të pranishmit i thanë: Ja Rasulullah, je duke qajt? Tha: Innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu ila ma yurdi ar-rabb. Me dorë dhe syri loton, zemra rënkon, por gjuha nuk e thot vetëm atë që e dëshiron Allahu xhallahu ala. Ne të Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. Vdekja, ju vëllezër, temi është hak për të gjithë robërit e Allahu xhallahu ala. E pyetën një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: O i dërguari i Allahut, kush që njerëzit që janë sprovuar më shumë në këtë dunja? Tha: El anbiya, thumma al amthalu fal amthal, yubtal al mar'u ala qadri dini. Pejgamberët e njerëzit më të sprovuar në këtë tokë të Allahut, pastaj ata që vijnë pas, yubtal al mar'u ala qadri dini. Njeriu sprovohet në bazë të fesë dhe imanit të tij. Sa më shumë që iman dhe besim të ketë në Allahun, aq më shumë i shtohen sprovat dhe belajat, vetëm që Allahut janë ngre shkallët dhe derexhet në botë, në ahiret. Andaj atë ditë kur ishte duke ia dhënë emanetin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Zotit të tij, hija Aisha radiallahu anha dhe e sheh pejgamberin e Zotit alayhi salatu wassalam me temperaturë të madhe në ball, dhe i tha: Ja Rasulullah, innaka latu'ak. O pejgamberi i Allahut, me të vërtetë ty je duke pas një temperaturë të madhe. Tha: me të vërtetë unë sprovohem 2 herë më shumë se sa sprovohen të tjerët. Dhe kështu ndroi jetë pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam. O ju robër të Allahut, në një ditë prej ditëve erdhi Gjibrili alayhi salatu wassalam tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ndër të tjera i tha: "Wa akhbirni 'anil imani ya Rasulullah." Më trego për imanin dhe besimin në Allahun, o i dërguari i Allahut. Tha: besimi në Zotin do të thotë besimi në Allahun, besimi në melaqet, besimi në pejgamberët, besimi në librat, besimi në ditën e kiametit dhe besimi në qadan dhe kaderin, pra në caktimin e Allahu xhallahu ala. Pra një prej 6 kushteve të imanit dhe besimit të ju vëllezërit e mi është që të besojmë në kaderin e Allahu xhallahu ala. E besimi në kaderin e Allahu do të thotë se nuk ndodhen asgjë në qiell dhe në tokë pa caktimin e Allahu xhallahu ala. Wallahi edhe gjethi nuk bie prej pemës pa dëshirën dhe vullnetin e Allahut te bareke ve teala. Andaj o ju robër të Allahut, për çdo dodhi që ndodhen për një dije dhe për një urtësi që e ka Allahu te bareke ve teala, ndoshta ne në moment nuk e dim. Mirpo Allahu xhallahu ala nuk e gjikon apo nuk jep leje që të ndodhen diçka në qiell dhe në tokë pa urtësinë e tij të madhe subhanahu wa taala. O ju robër të Allahut, Allahu xhallahu ala na sprovon edhe ne që a mos vallë të miremi me gjykimet, edhe me situatat, edhe me momentet, apo të pajtohemi me kaderin dhe caktimin e të madhit Allah te bareke ve teala. Dikush prej të parëve ton thonte: Wallahi,
se të ma qanë dikush i lëkurë me sharë, është ma e dashur për mua, se të them për një kader të Allahut, aman be mos kështë ndodhë. Apo nëse që se ndodhi, pse ndodhi dhe ngjashme se ajo. Jo, o vëllahu im, gjithë shka ndodhë me caktimin e Allahut, gjithë shka ndodhë me dëshirën dhe lejen e Allahut te bareke wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, alimul ghaibi wa shahada. Ai është i ditur i të fshehurave dhe të dukshmeve te bareke wa ta'ala. Por dijeni jo robër të Allahut, se Allahu i madh te bareke wa ta'ala e ka kriju këtë gjithësi për të na provu. Thot Allahu jalla wa ala, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Është ai Allahu i cili e krijoi jetën edhe vdekjen që ju t'ju sprovon, se cili prej jush është më vepër mirë, se cili prej jush ta jep testin dhe provimin para të madhit Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu xhalla wa ala gjithashtu na tregon në Kur'an se sprovat dhe belajet nuk janë vetëm me të këqija edhe me vuajtje, por edhe pasuria dhe rehatia është sprova dhe bela pa shamadhërinë e Allahut azza wa jall. Thot Allahu wala nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Ne do t'ju sprovojmë dhe do t'ju godasim juve me sherrin, pra me vuajtjet, edhe me khairin, pra edhe me të mirë dhe pasurin. Wa ilejna turja'un. Dhe tek Allahu një ditë do të ktheheni te bareke wa ta'ala. O ju robër të Allahut, Allahu xhalla wa ala po na tregon në Kur'an se jeta kësaj dunjaje patjetër do të përballemi në të me sprova, me paksim në pasuri, me paksim apo me vdekjen e ndonjëri prej të afërmve dhe dashamirëve ton. Thot Allahu xhalla wa ala, wa bashiris sabirin. Përgëzoj durimtarët, përgëzoj ata të cilët në të gjitha situatat e jetës së tyre janë të kënaqur me kaderin e Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe në qoftë se rënkon zemra dhe loton syri, por gjuha nuk e thot vetëm atë që është i kënaqur Allahu xhallahu ala. Alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Përgëzoj durimtarët, ata të cilët kur i godet një sprovë dhe një musibet dhe një bela për sprovave të kësaj dhunjaje, ata thonë inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ne jemi të Allahut dhe ne tek ai do të kthehemi. Po ju robër të Allahut subhanahu wa ta'ala, ne jemi të Allahut, ne jemi pronë e atij. Ai na dha atë ditë kur na dha, ai do të na merr atë ditë kur do të na merr. I lartësuar qoftë Allahu nuk na pyeti kur na dërgoi në këtë dunja dhe nuk na pyet ditën kur na merr nga jeta e kësaj dunjaje. Andaj o vëllahu im, ty dhe gjithçka që posedon ty, e gjitha është pronë të madhit Zot te bareke wa ta'ala. Walillahi mirathu samawati wal ard. E Allahut është trashëgimia e qijeve dhe tokës. Pra toka dhe qijet, dielli dhe hëna, nata dhe dita, dhe gjithçka që ne posedojmë dhe posedojnë të tjerët, e gjitha është e Allahut. Dhe tek Allahu te bareke wa ta'ala do të kthehemi një ditë tek Zoti i madh te bareke wa ta'ala për të dhënë përgjegjësi dhe xhevap për gjithçka që ka kaluar në jetën e kësaj dunjaje. Elus Allahun te bareke wa ta'ala që na ka planë me mëshirën dhe rahmetin e tij, me të vërtetë Zoti im dhe Zoti i shumë falës dhe shumë mëshirues. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Pse ndodhi? Ma mirë mos kishte ndodhur. Dhe të ngjashme si ajo, por ja që ajo ndodhi. Dhe ndodhi dhe nuk na pyeti askush për të ndodhur. Por dijeni ju robër të Allahut, se ajo që ndodhi është një ders shumë i madh për të gjithë ne. Se vdekjen e kemi vallahi ma afër se gjithçkaja. Wallahi billahi, si që bë vallahu i lajm i gjithë dibranëve, të nesërmen edhe hoxha kujtim do të bëhet lajmi të gjithëve, si vdiq filani, shkoi filani, po si ndodhi të vdes ai. Por pasha madhninë e Allahut. Ajo që më preku në momentet e para, se çdo herë dikun tek mesi i xhamisë e shihim atë. Një djalosh i buzëqeshur, por ja që i madhi Allah xhallahu ala zgjodhi që ta merr. E kishte pas fal namazin e sabahut. Ishte njëri që falte pesko. Dikur shkoi edhe në Qabe. Ju lut Allahu dhe u përur para madhërisë së tij subhane. E lusim Allahun xhallahu ala që ta kaplon me mëshirën dhe rahmetin e tij xhallahu ala, me të vërtetë Zoti im dhe Zoti juaj subhane wa taala shumë falës. Lusë Allahun xhallahu ala që t'i falë dhe t'i mëshiron të gjithë dashamirët dhe të afërmit ton. Por le të jetë o ju vëllazë dhe mi ajo ngjarje, një ders dhe një mësim i madh për të gjithë ne, se Allahu xhallahu ala po na tregon në Kur'an se vdekja vjen bagte. Vdekja vjen papritur
dhe varri është sanduku i punëve tona, dhe në ditën e Kiametit ai sanduk do të hapet për të dhënë llogari dhe xheva para të Madhit Allah subhanahu wa taala. Robër të Allahut, përgatituni për takimin me Allahun, merreni seriozisht atë çështje. Wallahi billahi tallahi, asnjëri prej nesh nuk ka garancë se do të arrijë mbrëmjen, dhe kur të arrijë mbrëmjen nuk kemi garancë se do të arrijë mëngjesin. Andaj të lumët ata njerëz që përgatiten për takime me Zotin e tyre të bujar dhe të madh xhelle xhelalu wa taqaddaset esma'u. Pastaj ju robër të Allahut, jetojmë në një zaman të çuditshëm, jo që jeton në vuajtje vetë fukaraja, por edhe pasanikët janë në vujtje, jo që jenë në hall edhe në brenga fukarat, por në hall edhe në brenga janë pasanikët, për ta ditë të gjithë ne o ju robër të Allahut se boshllëku i kësaj zemreje nuk përmbushet vetëm me dashurinë për Allahun subhanahu wa taala, nuk ka për të ngop dunjaja dhe çka ka mbi të dhe nën të, në qoftë se ta jep Zoti të gjitha, në qoftë se nuk e ke imanin Allahun subhanahu wa taala. O Allah, membrat e bukura, cilësitë e larta, ja dhe xhelali ul ikram, mëshiroj të vdekurit ton, ja rabbel alamin. O Allah, kaploj ata me mëshirën dhe rahmetin tënd, ja rabbel alamin. O Allah, falna dhe mëshirona, ja rabbel alamin. Fali dhe mëshirë prindërit dhe prindërit e prindërve ton, ja rabbel alamin. O Allah, bëje kenar islami dhe muslimanën poshtë kufrin edhe shirkun, ja dhe xhelali ul ikram.